për FSK-n, për kufit dhe veteranët mes tjera, që të flasim sonte me deputetin e AK-s në kuvend, Daut Haradinaj. Mirë se vini, zoti Haradinaj. Mirë se gjetëm, faleminderit shumë. Ditë e rëndësishme sot komisionit që ka kaluar paketën e ligjeve për FSK-n. Si shkojmë mbledhja komisionit, sa i rëndësishme që ky vendim sot? Po kjo është domethënë procedim lexim të parë, komisioni ishte pothuajse unanim me një vot kundër, pjesëtarë i listës serbske ishte kundër, por shumica shqiptare po ashtu edhe komunitetet përgëzuan dhe votuan për, që mendoj me të drejtë edhe shihet që në tema nacionale gjithë jemi bashkë. Mendoj që është një arritur e madhe, tash ta shohim proceduralisht, do të ndjekim procedurat. Por kjo që do sot është rezultati i vizitës së kryeministrit Haradinaj në SBA, a ka përfundimisht leje nga SBA për ta bërë FSK-n me ligj? Ushtri. Po, shiqja, domethënë, ajo ka qenë një shtytje edhe më shumë. Mendoj që edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Aleanca NATO, Bashkimi Evropian, kur e ka njohur pavarësinë e Kosovës, nuk ka thonë që e njohim një shtet pa ushtri. Do të thotë edhe mbrana Pakos Atisarit është e shkruar me decisivisht që kjo është një mandat i përkohshëm i FSK-s. Por tu i pa rrethonat që mundësitë për ndrimet kushtetuese, pothuajse këtë situatë çfarë jemi është e pamundshme, atëherë kemi inicu procedim të ligjeve që po quhen tash ligje me shumicë thjesht, po që ju japin kapacitetet plota ushtarake forcave të sigurisë Kosovës. Natyrisht, edhe ministria do të jetë Ministria e Mbrojtjes, po ashtu ligji për shërbimin në FSK dhe ligji për forcat e sigurisë Kosovës. Domethënë janë 3 ligje në paketë të cilat sot janë miratuar. Natyrisht se pa një përkrahje të qeverisë amerikane dhe të NATO-s, nuk mendoj që ne do të kishim bërë një veprim të njëanshëm, sepse edhe fal tyne na jemi edhe këtu ku jemi sot. A ka ndonjë afat deri kur mund të shkohet në kuvend pra që të diskutohet të kalohen gjitha fazat? Natyrisht se në bazë rregullore janë përshkruar me gjitha afatet, por tash ne nuk kemi nevojë me dozor, se kjo nuk është shumë e rëndësia kryhet brenda javës brenda muajit. Me rëndësi është që është në trende të mira, në rrugë të marrë, edhe fatbarësisht ky vit do ta gjen Kosovën me ushtri. Për momentin ka një bojkot të pjesës më të madhe të opozitës në kuvendit të kës dhe vetëvendosjes, por ju besoni që, siç e kanë bërë me marrëveshjen ndërkombëtare, do të ktheheshin apo jo për ta votuar ushtri? Nëse mund të thirrem në ato që sot, domethënë komision kishte përfaqësuar edhe të vetëvendosjes, edhe të LDK-s, edhe të PSD-s, edhe të komuniteteve tjera jo serbe, domethënë gjithë ishin unanim, domethënë që do të japin mbështetje edhe nuk më merr mendja, domethënë që ka logjik, që një subjekt politik parlamentar shqiptar do të votonte kundër. Kjo nuk është ushtria e Aleancës ose e PDK-s, kjo është ushtria e Kosovës. Mbrana saj janë domethënë gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim, edhe unë mendoj që është një arritur e madhe e Republikës Kosovës. Si duhet t'i adresoj qeveria, po edhe kuvendi i shqetësimit të komunitetit serb, pra ajo çfarë ajo vot sot që pritet natyrisht jetë kundër edhe në kuvend insistimi i serbëve për të mos pasur Kosova ushtri. Tash domethënë ata i kanë agjendat, kuptohet, domethënë ne nuk do të më prit. Po edhe mbrana komunitetit serb, nëse shohim pak më me qetësi, ka edhe deputet serb, cilët janë pro edhe ndrimeve kushtetuese ka pasi individ deputet, por si subjekt politik nuk kemi prit në to rrethana. Domethënë edhe ai qëndrimin që e pat sot ja rrova emrat i deputetit, kishte këto që ne presim krimin e zajednicës, asociacionit ku dijon, por ne jemi të vendosur që këtë proces ta shtyjmë përpara, jemi shumë të lumtur që kësaj radhe jemi edhe në bashkëpunim me aleat tanë, po mos të harrojmë domethënë që ne kemi pasur edhe një iniciativë në kohën e qeverisjes Mustafa, por që një iniciativë e cila fatkeqësisht na dështoi, por që ne domethënë morëm sugjerime edhe pe aleatëve edhe pe mjedisve që mos të nxitohem, edhe natyrisht shqyrë që viti 2018 e përmbyll Kosovën me një njësi shtesë, kisha thonë kështu, edhe kjo duhet pas si kompletim i kushtetutshmërisë Kosovës kur gjë më shumë. Ndërsa në të ardhmen për shembull se ky projekt 10 vjeçar, nuk është domethënë projekt javor ose mujor. Në të ardhmen shpresojmë që edhe vetë komuniteti serb ka me kuptuar që kjo ushtri është edhe për ta. Edhe është në të mirën e përbashkët, ne nuk jemi ka krijojmë ushtri që rrezikon dikon, po jemi ka krijojmë një mekanizëm mbrojtës të Republikës Kosovës, që do të jemi aleat me NATO-n, me SBA-n, me gjithë dhe do të jemi të gatshëm me kon pjesë e misioneve pasore, ku do të kërkohet. Por tash është koha e dur, besoni apo jo, nuk do të shkonte, nuk do të nisë ky proces pa e pasur miratimin e plot. NATO-ja si organizat, a ka dhënë miratimin? Unë nuk kisha fol, domethënë këtë drejtim, janë tjerë kompetent të cilët flasin, por Kosova domethënë nuk kish vepruar, po që se nuk e ka një harmonizim të qëndrimeve. Natyrisht se ne i kuptojmë edhe pozicionet e NATO-s, domethënë edhe në Shtetet e Bashkuara,
ata kanë pas dëshirë që kjo të kryet nëpërmes ndrymeve kushtetuese të kaluara, por një farë signali do të thonë është dhënë që Kosova nuk mund të pret deri në pafundësi, këtu po edhe zhvillimet në rajon, gjanat që po ndodhin. Kështu që unë e shoh një proces standard që Kosova duhet me e përmbush. Do të thonë ne kemi filluar në 2013 nëse ju kujtohet, po që nuk mujtë me realizu. Unë nuk e fajsoj dikon pse nuk ka ndodhur deri tash, po unë mendoj që kjo është e arritur e përbashkët e krejt qytetarëve të Kosovës, përfshi edhe komunitetin serb, të cilët janë pjesë e FSK-s. Ne kemi shumë pjesëtarë të FSK-s, cilët janë të komunitetit serb dhe ata duhet muni mirë dhe duhet muni komod, sikurse edhe janë deklaruar publikisht. Mirë, flasim për tema të tjera. Të shtunën ka pasur një protestë, të shtunën për mbrojtjen e kufive të Kosovës. Si e keni parë këtë protestë? Po ne e kemi përgëzuar, domethënë, edhe sjelljen qytetare, edhe mesazhin që ka qenë kundër ndarjes ose shkëmbimeve territoriale. Ne si subjekt politik këtë qëndrim e kemi pas të qartë, domethënë, nuk jemi për ndryshim kufive. Kufit duhet jenë të vitit 2008, për shpalljes pavarësisë, kufit jenë kushtetues, domethënë edhe nuk shohim asnjë nevojë me eksperimentu tash në këto rrethana të reja, kur e dim që 115 shtete kanë njohur Kosovën mbi këta kufi. Do të shohim pa nevojshëm. Do të thonë Kosova i ka kufit e vet, mbi këta kufi është njohur për këtyre shteteve. Rruga janë është evropiane me këta kufi. Shpresojmë që në të ardhmen domethënë edhe të fuqizohet edhe më shumë shteti në arenën ndërkombëtare, por nuk ka asnjë arsye logjike që është dashur me eksperimentu tashmë sa vite luftë, domethënë himnen e shkëmbime e ndryshime. Kufit historikisht janë ndru kush ka shpatën më të madhe edhe çizmen më të fortë. Po si vlerësoni këtë insistim të presidentit Thaçi për të vazhduar me këtë ide, ai quan korrigjim të kufive, por flet për bashkangjitjen, ndryshim të kufive, pra duke bashkangjitur Lugurinë e Preshevës në Kosovë. Nëse më kishe pyet mua, domethënë unë konsideroj që Lugina e Preshevës padrejtësisht jo është shkput Kosovës, sikurse padrejtësisht Kosova jo është shkput edhe Shqipënisë, edhe pjesë tjera të territoreve, domethënë se ne kemi shqiptarë në Malzi, kemi shqiptarë shumë në Maqedoni, vende tjera domethënë të Jugosllavisë. Nëse flasim në aspektin moral, vjen shumë keq pse ata nuk janë pjesë e Kosovës, por nëse flasim për dy territore, ne duhet ta kuptojmë qartë, domethënë se edhe pjesa veriore është e Kosovës. Domethënë ne nuk mund të luajmë dy pjesë që historikisht kanë pretenduar që janë tonat. Dhe për këtë arsye më vjen shumë keq, po unë nuk pa që ka pas diçka të qartë, edhe në raport me presidentin, domethënë nuk e ka thonë shumë qartë që pretendon shkëmbime ose ku dijon, po nuk i kisha komentuar shumë përposa asaj që ne jemi kategori kundër. A mund të miratohet në kuvend një rezolut, pra ka pasur një përpjekje të opozitës, ju nuk keni shkuar në seancën e tyre, ndërkohë ju keni ftuar seancë për miratimin e ekipit negociator. Si mund të gjenden një mes që të gjitha partitë politike shqiptare spaku të jenë bashkë në seancë për të votuar diçka? Kur fola domethënë këto kapriçet e opozit, domethënë gjithmonë ekzistojnë, se ne jemi përfaqësues politik, edhe natyrisht i mbrojmë qëndrimet politike. Por sa i përket temës për cilën ishin duke vol, ne i kemi qëndrimet shumë të qarta. Edhe jemi bindur që edhe partnerët tonë koalicionit, veç pjesheni edhe partnerët tonë në PDK, domethënë në Nisma, janë edhe ata pothuajse një mendimi me neve që lëvizjet e kufive në këto rrethana janë të panevojshme. Ndërsa sa i përket rezolutës, rezoluta ka diçka tjetër, domethënë se kush duhet ta përfaqëson Kosovën në dialog, kush është kryesuesi i dialogut, domethënë këto janë tema që unë mendoj deri dikun domethënë janë ndame, nuk kanë të përbashkët. Ne kemi ofruar një ekip negociator, domethënë i kemi ofruar edhe opozitës pozicionet e veta, kemi ofruar edhe gatishmërinë për me punu strategjinë që në të ardhmen domethënë me pas një strategji të përbashkët si shoqënia e Kosovës, se çka duhet dialogohet dhe deri ku ka të drejtë ky ekip negociator të shkohet, pastaj edhe në rastin e marrëveshje, domethënë kushtet të cilat kërkohen që të vinë në ratifikim në kuvend të Kosovës, që mendoj që tash institucionet shtetërore domethënë kanë këtë përgjegjësi. Domethënë edhe ne në kuadër të tyre përgjegjësive kemi vepruar. Por ju propozuat në seancën e dështuar, ju dhe deputetja Donika Kate propozuat pra që rezolutës së opozitës besoj ti shtohet kjo pjesa që nuk mund të diskutohet për kufi, që në fakt ata vetë kanë. Thash edhe më herët u duk pak si kapriç ose kush e mor iniciativën, kush e shton, domethënë. Vjen shumë mirë që në këtë aspekt kem qëndrim të përbashkët, edhe jemi të vendosur, domethënë se... Para duhet kjo të materializohet me një rezolut në kuvend. Shiqo, kur ne jemi aty shumicë parlamentare dhe kur gjithë jemi të një zoni që lëvizja e kufive është ndomë të Kosovës, domethënë edhe logjika e thotë që kur kush ma tjetër nuk mundet me vazhdu një agjendë ose me shty agjendë.
Do të në rrasë Po parlamentit. e vazhdon, presidenti tha që po vazhdon, po e do të shtyn në arë agjendën. prapë në tavolinë. Unë po ju them që s'kanë më në rrugë fi. Ky është përkushtimi juaj i qeverisë, I gjithëve bashkë, kushdo që është në Kosovë edhe ka pas lëvizjet pozicionën nëse shini edhe vetë presidentin serb në Moskë, thotë që Evropa, Shtetet e Bashkuara janë kundër lëvizjes, në më thonë të kufive, populli i Kosovës është kundër lëvizjeve të kufive dhe kjo është një agjendë vdekur. Po duket se presidenti thashin ku e kupton këtë ende. Ja, presidenti tha që e kupton më mirë se unë, besoj shumë, po ne duhet ta kuptojmë pozicionet se cili ka, në më thonë, ndame. Unë jam deputet, unë kum koalicion me PDK-n, me Kadri Veselin, LDK-ja ka pas koalicion me zotin Thaçi, ata e kanë zgjedhë, jo unë, kështu që ne i kem qëndrimet e qarta dhe këto qëndrime janë të paluajshme. Në fakt, PDK-ja flet parimisht për mos ndryshim kufive, por është thot për bashkimin e luginës së Preshevës me Kosovën dhe protestën e vetëvendosjes dhe të tjerëve ka quajtur si dëshirë të tyre që lugina të mos i bashkohet Kosovës. Pra, edhe për ju të tjerët besoj thonë që ju nuk po doni që lugina e Preshevës t'i bashkohet Kosovës. Po, tash në politikë, do të thonë tash unë nuk e di ku i referoj. Nëse i referoj një kryetarit një komunës, atëherë unë jam dakord, do të thonë se kuptoj pozicionin e Xhelanit në raport me luginën, po nëse flasim për shkakun me strukturat e udhëheqëse të LDK-s. Jo për PDK-n ju pyeta zoti Haradinaj, për PDK-n, jo për LDK-n. Mendova për protestën. Jo, PDK-ja, zyrtarët e PDK-s thonë që duke protestuar, ata njerëz që protestojnë janë kundër bashkangjitjes së luginës së Preshevës me Kosovën. Nuk e di ku i referoj, po cila do Disa deputet PDK-s kanë thënë. Protesta e ka përçuar mesazhin e vet. Edhe mesazhi më i mirë, aty kanë mungu elemente që mendoj që i kishin bën nder protestuesve se kur del me mbrojt Republikën e Kosovës, domethënë duhet me i pas simbolet e Kosovës. Natyrisht se ne jemi shqiptar, flamuri kombëtar është i shajt për neve dhe nuk shkon logjika me tjetër subinjen time kombëtare, po flamuri i Republikës ka qenë dashje aty, domethënë këto mesazhet kanë qenë konstruktive, edhe mendoj që edhe kur u ndërlidh edhe me vizitën e Thaçit mbrana periudhës ditore që ishte në pjesën veriore të Kosovës, më saktësisht në Ujman, domethënë që u mundu mi dhon dikush kohe tjetër. E keqja është pse jo deri tash, domethënë se presidenti është i Republikës Kosovës, nuk është pe i urës hibrit në pjesën tjetër. Domethënë unë mendoj që duhet pa këto gjëra në element pozitiv, jo negativ. Por e bëri në orën e njëjtë me protestën, pra edhe kryeministri pse nuk shoj më herët, pse nuk shoj një ditë, edhe zoti Veseli, pse nuk shoj një ditë më herët ose një ditë më vonë, po pikërisht në orën 14 ashtu. Stafit ja kanë aranxhuar agjendën, ndoshta nuk janë koordinuar mirë me Albinin, po herën tjetër do të më thonë harmonizoni kur më shku vashimi, kur më bë protesta, zonë se di, nuk flas në emër të ekipit Thaçit. Por a besoni se dërgojnë ndonjë mesazh presidenti Thaçi duke shuar atje që Kosova ka vërtet në kontroll atë pjesë, sepse shkojmë me njësi speciale, zoti Haradinaj, shkojmë me shefin e AKI-s, me shefin e policisë. Janë institucione që i referohen drejt për drejti presidentit Republikës Kosovës. Bilesune kur kanë bën njerëz pyetje pse ke shefi i AKI-s, atëherë duhet minimumin mi ditë çfarë obligime ka shefi i AKI-s. Domethënë edhe nëse i kishun edhe institucione tjera pe presidentëve. Domethënë shefi i AKI-s është me në shkrem të presidentit Republikës. Unë mendoj që këtu dikush nuk ka e kuptuar sakt pozitën. Po shefi i AKI-s nuk shkon me presidentin në Prizren, as në Gjakov, as në Xhilan. Shkoj në Ujman. Dhe di që nuk shkon as ndërmi ndors ndeti, po unë po flasim situatën Verinë, se na dojmë ja bo vetit shefin, ja bojmë, po situatën Verinë nuk është sikur në Pejën, Gjakova, në Prizren, në Xhilan. Po kështu mundua ta paraqes presidenti Thaçi, tha është vizitë e rëndëmt, vizitë relaksuese për të bërë bukurinë natyrore. Shumë mirë që u shku dhe duhet me përsërit secili pjesëtar institucioneve të Kosovës, duhet me shku me pa atë mrekullit Kosovës. Edhe shumë mirë ka bërë, duhet me shku edhe tjerë. Me përcjellat atë lëvizje tina politike, edhe ka përçuar mesazh që Kosova është unike e pandame. Shumë mirë ka bërë. Beles unë mendoj që mas krimit për Amerikë e ka bërë hipotezën më të mirë. A duhet të shkojnë edhe deputetët edhe qeveria? Gjithkush tonë duhet me shku se Republika e Kosovës. Nëse është Republika e Kosovës, nëse nuk është, atëherë tani ne po deklarohemi, domethënë që nuk është, po në bazë të asaj që kemi votuar në 17 shkurt 2008, ajo pjesë e Republikës Kosovës se si e tillë duhet pa. Ata qytetarë të Republikës Kosovës duhet pa barabartë, domethënë edhe fakti domethënë që ka shku presidenti përpos orarit, timingut, që ka kuj që du ose s'ka kuj që du në orën e saktë me protestën, ajo diçka krejt tjetër që për mua personalisht domethënë është e parëndësishme. Prezenca e presidentit në pjesën veriore të Kosovës është mesazh se ju mos harroni që edhe jashtë Kosovës lexojnë lajme, domethënë shohojnë që presidenti i Republikës Kosovës shkelin në Ujman, shkelin pikën doganori, përshëndeti policisë serb, nuk është lajm i keq.
Tjetër gjë është që show tema tjera, ato dhe me thonë një takojnë ati që e ka organizu, po nuk ka bo gjë të keqë. Flasim për temën më të nxehtë veteranet, vazhdojnë reagime të shumta të njerëzit të AK-s kryesisht. Pse po ndodh pikërisht që njerëzit të AK-s janë në qendër të këtij debati dhe jo të partive tjera për shembull të luftës? Domethënë nëse flasim për veç fakti që një pjesë figurave eminente, të cilët tash 20 vjet ne i respektojmë, i kemi njohur si figurat luftës, gjinen në pjesëtar të mashtrues, si Time Kadria, Iliriana Haskaj, e emnat ndryshëm, domethënë autoritet, atëherë tani kjo domethënë me domethënë shten edhe me reagu, por kur him tani në mbrana materjes, domethënë edhe e shfleton me saksi se çka është ndodhur në pjesën ku unë po flas ku e kam përgjegjësinë, me të vërtet ka pas nuk e di domethënë. Mi shpenzu gjithë ato parë. Edhe mos me mujt me verifiku kush është e kush s'është, po me shku me terrorizu gjithë atë mas, është e gabueshme. Nuk kur nuk e moj që s'ka njerëz që janë mbrana listës se janë konë luftë. Edhe jam i bindur, po nuk e kanë pastru listën. E kanë bo mishmash që marrja zote domethënë çka i kanë bo asaj pjesë të Kosovës. Edhe është mirë me shku, milles kamera dhe me ngu. Unë shtu i ki dosjen, domethënë i ki minimum 1000 njerëz që nuk vynë me konë ekspert për me i pa që ta që janë konë në luftë. Të zonës së Dugazhinit? Në zonës Dugazhinit, ma saksisht Deçanit. Pej Gjakov, domethënë qatë pjesë ku kryesisht unë jam konë ma i thirrë. Domethënë fotografi në vijat frontit, fotografi në vijat luftës, fotografi me heroj që i kemi dekretu vetë, njerëz që kanë marrë mirënjohje për presidentit Republikës, jo që këtij aktual. Po të është president, njerëz që e kanë krejt murin dekorata, çmime, tashëm këta për shembull ai del tash veteran mashtrues. Domethënë është i grim e pa ndershme çka ka ndodhur. Tash dikush po thotë i kanë shti listat masaneja ashtu. Cilla do që është? Inspektoriati i prokurorisë duhet me marr masat me këshir çka ka ndodhur. E tjetra është publikimi i listave. Dhana civile, mos harroni një organizatë terroriste ISIS nesër mundet me hap llogari në emër të shtynë njerëzve 20.000 llogari ja keni dhënë mundësinë çasit lirë dikujt në Facebook me shku me marr kush don. Kjo është vepër penale e dënueshme. Kushdo që e ka publikuar duhet mu përgjigj. Tjetra është domethënë pse bash domethënë aty ku çish me thon pse me çit kryp në varr. Pse bash çato familjet ku janë mal luftarak që i njohim na i një shoqënia janë pse bash çata u gjeten në listat e mashtruesve. Mbrana kësaj listës unë jam i bindur që ka element mashtrues, sot ata duhet mu hek, edhe mos u hekshin sot kanë mu hek nesër, e mas nesër, kur duan le të përfundon ky proces gjyqësor që ka nis, po në lufta në Kroaci ka përfunduar në 2005, sot e kësaj dite Kroacia arreston veteran mashtrues. 95. Edhe duhet 95, më fal. Po edhe dikush që nuk u kon luftë, o pjesë e veteranit mashtrues, ai duhet me ditë që ka mu përgjigj herët avon, se ne nuk jemi 1 miliard, domethënë ne jemi një shoqëni e vogël, ne e dimë. Sidomos për shkakun unë e di për pjesën time ku shkon. Çfarë mendon se ndodhi zoti Haradinaj? Pra, kemi ish prokuror Ilyas Blakaj që shkoi në Amerikë, tha se e ka bërë gati lëndën që nuk i është lejuar nga shefi i tij ta dërgojë në gjykat. Fillimisht doli vetëm akt akuza, pas një kohe doli kjo listë me rreth 20.000 veteranë që pretendohen se janë mashtrues dhe zoti Blakaj thotë që ja kanë shtuar për ta diskredituar punën e tij. Edhe nëse folën për shembull ai po thotë janë shtu 1200. Po çtu për shembull materialet që i posedojnë domethënë me fotot që janë listat e që nuk janë pak. Po kështu domethënë edhe se tash nuk po duam ja kthy gishtin as Blakaj as kurkujt. 72.000 euro ka pas në dispozicion. Krejt mekanizmat hetuesi ka pas në dispozicion. Krejt. Po, kjo duhet ndodhesh prokurori i shtetit. Po natyrisht unë po të flas me një si me përshkrim me dorë. Se i kom një domethënë që do intelektual që po vinë këtu, e më vjen keq kur më kanë ikë në luftë, më kanë lënë mbetur. Kush? Plot që po vinë këtu po thirrën emën të luftës. E kanë kthyer luftën me dylbibet prap. Qyr ku i ki listat, qyr ku i ki njësit, qyr ku i ki me emra, 80% në shtynë e formacioneve i ki jashta veteranëve. Qyr ku i ki me orare, me ndrime, ku kanë pas me shku, pozicionet, se cili përgjegjësi njësisë, me dhënë krejt. Kur e këshyr datën qëtu, ja u këshyr fotografit mrena, të gjej, kur i shë me foto, qysh mujten në këta për shembull zotnit hetus, mos me mujt me i pa, që ku i ki deklaratat e rregullta për çdo ngjarje, se kom dëgju që lufta nduka gjenë 2 fshatra. Lodhesh me kerr këtu e vozit kerrin, me shku me i pa plakat e dëshmorëve në tërë Dugazhinin.
Dikush që ka nejnë në hotele, e di që se një luftën duka gjenë. Por është mirë me ardhë me folë ata që në konë atë. Që i ki materialet e NATO-s, raport intern. Natë kameratje. Po, kërë i ki këtë shkromë, ku i ki autoritetet serbe më të mëdhaja të ushtrisë që deklarojnë për dëqan gjuhën angleze, ku i ki këtë gjitha, një pjesë madhe e tyne janë trajtu edhe në tribunalin e Hagën gjykimin kundër Amosh Haradinajt. Ku i ki listën e brigadës 139. Lutëm, veç që janë numrin, që për shumë, po ta marrë një numër. Ku i ki. Me amen, bi amen. Pra, ju, këto që punaj të regoni, zote Haradinaj, janë lista e luftëtarve të UÇK-s në Dugazhin? Ja, veç për brigadën ku jam unë, nuk plasën për Dugazhin se s'ka mandat. Po veç këshërni, veç qërë jam një numrat, shfar numrat shka, qërë raportet e ty në vlazën e shkije që athojnë. Tu janë nisë për fshat, krejt, që ku e kivë, nuk mundet me konë, gjemë për shamë, i kemi 272 të vramë. I kam 400 e shka invalid luftës një pjesë e tyne me munges gjymtyrë. Në brigadën tuaj? Brigadë, se rrët 1.000 janë dëshmorë në regionin e Dugaxhinit, përfshi edhe Kosharen. Por, a ka logikë që jo në përshamë i kam 1.000 pjestarë, gjysën vrame, gjysën plagum invalid luftës, e në tjerë që kem pështu, dhe me thonë, nësë ko kem konë, ako kem konë si Spartan, ka imi kazë që jemi shku me vetë vra, me thonë që për një do s'ka pas mi kazë, s'ka pas mi aqë. Sinqerisht, me thonë, këtu është bo një dom te për i madhë. Edhe këtu unë i kësha bo thire, nuk e thy blakaj. Me thonë, edhe pësa ajo është ish prokuror për mu, edhe mendoj që aj duhet me dhoni përgjigje për këto. Sa i këto dash me pas. Së është, ka pas mekanizma e tu. S'kre që to unë i këmë siguru, dhe me thonë, mrena 2 dite, 3 dite. Me mështë him të ashtë e fotot që për cilën me këto. Me thonë, që i ki pa numër. Me thonë, shedha është për shalë 98-ën. Ku i ki burat e Dugaxhinit bashkë me Amosh Haradinaj. Gjysa që tyne nuk janë veteran. Kjo është fundin 98-ës, fillimin 99-ës, të ju festu viti ri. Edhe këta zotnit, Gjevdeti, Klorimi... Si janë në listën e veteranve? Ja, unë po flasë kush nuk është. Agem Zenelin që ku e ki këto herojnë e kombit, dërsa këta zotnit këto nuk janë veteran. Këta nuk i ka po. Që ku e ki Shkëllxhan Haradinaj, i plagum, mas shërimit, që ku e ki në asimin e plot të tjerë, shatë qërimi nuk o veteran. U konë me 2 djemë, me 3 djemë falë, dhe vetë ushtarë, u arë 5 visre, djali u ka vra në Rstovic, arben qërimi, vetë u konë i sakatu me kretë familje, munga nuk o veteran. Që ku e ki Florim Tajrë Sylaj, Kujtim Qoraj, në vitë frontit, mes është Aligeci, bashkënuktarë tjerë, nuk o veteran. Që ku e ki djalin e Markaleshve, me Shkëllxhenin, Tomën, Bujar Haradinaj, Daut Haradinaj, Ylli, i vlanës Hasit, nuk o veteran. Qësh nuk jenë veteran, zote Haradinaj, a nuk i ka... Veteran mashtrus. A janë në listën e... Veteran mashtrus. Se mendova se nuk janë fare në listë. Qëta janë me mu në Glogjan. Që kjo qëto, është Daut Haradinaj, në shpinë të me Diegun, që kjo është Homza. Që ta kom pas krat vjatë, e kom edhe shofer, që 20 vjetë. është veteran mashtrus. Që ku e ki tjetër? Që ku e ki tjera? Me foto, me deshmi, me krejt. Që edhe është pozicionet e luftës mrana rovit. Tash këta tjerë janë veteran, këj është kredi jo. Kush është ai? Rasim Vokshi. Rasim Azrekaj njën. Din Sadria është i komunitetit Ashkali. është konushtar i gardës, batalionit gardës Shkëllxhan Haradinaj. As një dit me krejt familjen e vetë, vllaznin e vetë në luft. Pjestar i gardës mas luftës. I largum vitin 2010 kër bo transformimi i ushtrisë, i të më kësë në FSK. Që ku i ki tjertë. A do të përdorën këto në një gjykim të mundshëm? Nëse ka gjykim, që tjetër në fotografi, që ku i keni foto tjera. Ran. Krejt to jenë me emë, për korektësi. I ku marë për shkak se do të me ditë për shavë, që njerën ku e ki ma gjënë si fijaj, është me Fatmir Nimonin. Fatmir Nimonin i vra me Shkëllxhan Haradinaj, që e djallin në uniform. Djallin del pjesëtari i rejshëm. E ki ka një zejnaj njonin për djemë e matë zëtë njësi speciale Shqiponjat e Zeza. Arben Qeki. Që ku i kini fotot? Kërë, Mal Cufaj, Halit Cufaj, Hasani.
Ran. Sa pjesëtari ka pas brigada juaj? Ka varju. Zoti Nuk Haradinaj. mundesh me thonë. Për shkak kur ka filluar lufta 98-ën, i madh i vogël Dugaxhini është mobilizu. S'ka met njeri që s'u kon luftë, veç ai kush u koi çmendën, se s'ke pas rrugë tjetër toni mi kon luftë. Kush më shumë e kush më pak, sa kemi mujt. Ligjin e kanë punu keq. Ligji duhet me ndryshu. Veterani është ai që e ka nisi parë, jo i fundit. Nuk mu i thojmë një mësuesi që hi sot në arsim, je veterani i arsimit. Veterani i arsimit i thuhet atij që është para moshës pensionimit. Në Kosovë ligjin e kanë bo, veterani është ai që ju hi 30 e fundit. Për mirë nis ashtu, le ta praktikojnë pranaj ligjin, këshorën e që i bojnë edhe mazi i Kosovës. Që ku i keni djemë të Macedonisë, të one, tonë, Rushdi Kuqin, ran. Sa ka ndalë nga brigada juaj ma shuës? Balbone ta filë. Nuk mund është me përkufizu. Nga lisa që keni parë, pra? Nuk e di, tash s'më në nëzirë, s'më në nëzirë. Se kanë përzi, po veç për plazën shtu janë gati 1000, veç këtu shka i kom dhana. Me thonë shka ku mujt me gjetë edhe shumicën për i tyne me tonë sinqert në përmes Facebookut mi kanë dërgu. I ku më angazhu 2-3 dje me qika, i ku më thonë amuni mi nxerë, edhe këto natyrisht se këtë dosje kom ja dërzu prokurisë, kom i thonë për shta jep një dhe ju përgjigje pak. Se për ja arrestoni deputet për i fjallë goje, ju që qa keni bo, edhe ju përgjigjnë, se edhe ju të ke funit e për ju ligji funksionon, ju vetëm për dikon tjetër. Do të që duhet të ekstradohet nga Amerika, prokurori Blaka, si që ka thënë deputetja me të sufi, e ka thënë ndrëm deputeti për të suaj, shefi grupit parlamentar. Si gjatë, me thonë, në përgjithsi, prokuroria duhet me dhoni përgjigje. Në tonësi, për këtë temë, i shkon mirë, dhe me thonë, pakten më javë shëru vartë, në tërgu që ka ndodhë. Jo vetëm Blaka, se nuk mendoj që Blaka është i vetëm një individ përgjegjës këtu. Mendoj që ka edhe ma shumë se sa një individ, sepse aty është një mekanizm, do të prokuroria speciale nuk besoj që funksionon me një individ. Ka një si jetus, ka mbështetje, ka bashkëpunim, ka informim, për shkak Agimut Shabana, tjerë. Aty është dashur me gjetë një model që është me dalë për kësaj situate. Unë nuk mendoj që tu e ndëshku Blakaj, apo tu e ndëshku një veteran vërtet, apo tu e kritiku një mekanizm drejtësisë ose tutësisë, mu i me bo një zhide. Këta duhet me gjetë një kompromis padhemshëm për dy palë. Duhet me hinë midis, duhet me gjetë rruga e vetë në është. Cila është që të ligjëdor për akta akuzës? Së është me rëndësisë. Kur s'ka më dënu kush për akta akuzë. Hes lehat punë. Sone dënën të jagim qekin, se ka kretë familjën e vramë, ish ullhet si luftës, agim qekin për kompromitoj ka vetën për një individ që për eshte ka veteran. Nuk është qashtu. Shumim dhe Malia, familje dëshmoj, vllaun e vramë, migjen e vramë, vetë i plagum, kretë vllazët e tij ka në luftë, s'kompromitohen njerëzit bashkëlet. Zoti Haradinaj, ka transkript, ka audio incizim të zotit Qeku në mbledhjet e Komisionit Qeveritar, duke u konsultuar me anëtarët e tjerë të Komisionit se si t'ja bëjmë për ta arsyetuar rritjen e numrit të veteranëve në Dugaxhin. Ato do të më konstatu prokuroria, domethënë se çfarë vlerë, çfarë cilësie jep shkeljes penale. Po unë po flas domethënë se rritja kudo që ju bo, duhet mu prej, mu hek ata që si në konë luft, që jemi të kjarë. është shkelje nëse është rrit numri i veteranëve. Nëse është rrit, për shkakun kanë marrë një vendim që dojmë shku me i marrë do qytetarë në sheshin Nën Tereza dhe me i bo veteran që kjo është shkelje. Po nëse që ta njerëz janë veteran, e janë hek për prokurorisë që kjo është shkelje, po ashtu njëjtën kohë. Domethënë të jenë një farë pozicioni më plus, dyta Agim Qeku, pozicionin e vetë ka pas kryesues. Domethënë nuk ka pas Agim Qeku në vendim marrje. Merë këshurën në bazë rregulluar, çfarë statusi ka Agim Qeki, përmena këtij komisioni. Kanë votu? Antarët e komisionit, po, natyrisht, kanë votu se listat nuk ka mujt Agim Qeku 72.000 aplikacione herë 3 faqe, me i verifiku me një asistente. Nuk ka asnjë logjik. Prokurori ndërrom, me krejt njësi mbështetëse e tuse edhe që ka bo. E na pitojmë Agim Qeku, ose Agim Qeka u tjerë, se s'pëjdaj këtu tash për shkakun se Rostem Berishën, për shkakun që e ka dhesh Kosharen, e që krenohemi me atë luftë, për shkakun dhe gjanë pjesë të akuzës, pak e çuditshme, domethënë po s'ka lidhje në fund të shohim. Domethënë po fatkeqësia më e madhe është domethënë se këta nuk ka ndodhur kiameti që janë akuzuar. Po problemi është domethënë çka ju thojmë që aty në njerëz që janë konë prej mend luftë. Se për çata që janë konë luftë, pas parë për ta si japi. Ata çaj që zonë luftë ai me kohë i mëshëm, vetë kishte 3 rreshta, edhe ja kishte rekë emrin, kishte thonë ka ndodhur një gabim, një keq kuptim, falni. Edhe si shmar kush me to, po të siguroj domethënë. Po këtu për shkak në emën të korrigjimit dhe për shkak rrugës buxhetit, për shkak sa ka tu gjithë ta njerëz. Është pak i grim. Haradinaj, ne e dim të gjithë që Dugaxhini ka qenë rajon ku ka pasur më shumë ti luftë. Megjithatë, kryeministri Haradinaj po flet për 50.000, 60.000. Po jem kon mobilizum.
Çka i bie kjo? Apo a i bie se cili duhet të jetë veteran, pra që ligji ja lejon, që kujtdo që ka dhënë një kontribut sa do të vogël të jetë veteran? A ka pas pushkën dorë. Unë e ngova kryeprokurorin Lumnezit, secili që ka pas pushkën dorë. Ligji ja ka rregulluar kështu. Na flasim për shkak, çaj njerëz që s'ka pas pushkën dorë, nuk ka veteran duhet me ek. Hek atyne që e kanë udhëheq luftën, se tash edhe kjo po tingëllon në mënyrë banale për shkak, se ka edhe njerëz që kanë vlerat e veta që 20 vjet po mendoj para se me ardhej lufta kanë kontribuar, ku di unë e kanë mobilizuar luftën, e kanë udhëheq edhe luftën, ndoshta pe distancës, nuk janë qenë pjesë aktive armatos. Po unë po flas në pozicionet e luftës, çaj njerëz që s'u me pushë në dorë, nuk duhet me egzu statusin e veteranit. Po çaj njerëz që u kanë, nuk duhet me jamuhu, ose reformato ligjin, po me periudhën e shërbimit në luftë. Po 50.000 njerëz me pushkën dorë kanë duke qenë? Shumë ka pas. 50.000 është shumë numëri madh, zoti Haradinaj. 8 brigada i ki në Dugaxhin. 8 brigada. Nëse e këshirni vetëm koshare, llogaritën 5.000 njerëz që mban. Edhe gjithë çaja luftë nuk ka mujt më bëu pa çata njerëz. Nëse e këshiri Mistog, Pej, Deçan, Gjakov, Jonik, pjesa rrugove Sasit, pjesa Dushkaja që i thojmë na, janë 624.000 banor. Mos harroni nëse e kthenin përqinë, as 10% nuk i bën që jemi konë mobilizuar në luftë në 88-ën. Nëse flasim për 50.000-60.000. E nëse folun e ty, kush do që ka kaluar në Dugaxhin, merrni ju sta përfaqësues të shoqërisë civile sot që janë aktar. Nisja Blerim Shala, nisja për shkak Muharremnitës thuj, se kum pa një fotografi. Kush do që ka kaluar me OSB, me misione ndërkombëtare, thuj ku ja ka nis lufta? Te Kryqiklinës. Dera në Nurgovën Nalt, pjesa deri ka hysh ka Rozhaja Radavci. Dhe deri te ura Shajt, pjesën ka të theshtë te ura Kramovikit, del në Kryqlinës, sillu mrapa, del drejtë një të hyrja që në Kliçina ku vra Adrian Krasniqi. U kon territori luftës. Kredo kon luftë, gjitha on. Unë për shkak Mirxheneli është vranë Dollov Klinës. Mirxheneli ka qenë udhëheq i brigadës. Dollova e Klinës është si ta në rrugën kryesore, 500 metra për rrugës kryesore ka shkojnë në drejtimin e Pejës. Është rreth 30 kilometra pej Kosharës larg, vija ajrore, Moskovta dhe më shumë. Më thonë është një territor shumë i madh. Në 98-ën gjithë janë konë luftë. Nëse kanë qenë 50.000-60.000 në Dugaxhin, çka është bërë në rajonet tjera të Kosovës? Gjithka ka pas mobilizim, po Dugaxhini ka pas afërsinë e Shqipnisë. Më thonë ne jemi konë në avans një hap përpara tonë me dera nëse Serbia, për shkak unë i kam dikon janë 150-200 djemë ne i kemi të vram vetëm në furnizim me armë. Slupi, Dranoci, Hereçi, Preledi, për Shqipëri Kosovë. Do me thonë kryesisht edhe krejt janë ka 20-30 për njerë. Që këtë vetë shkumbim dhe Malia, do me thonë është i vram i sakatu me njësinë e batalion me Abdul Mushkole në shoqëninë e tij, do me thonë është i vram në kufi. I plagum ky po shumica tjerëve që janë vra. Po du me thonë që ne kemi pas vinë e parë, furnizimi me armatim, do me thonë për neve ka qenë një hap ma i letë se sa për secilën zonë. Unë i maj menë për shkak me qinëra kanë arë për Shalzbajgore, për Drenice, për gjitha onë, për Lapi për shkak, Remi u konë vete, unë e din shumë mirë i ka pa kuzhina, do me thonë, unë i kom pas 2.000 bukë ndarkën që arroz vetëm kuzhinën e shtabit ku jem konë nënë. 2.000 bukë u dash me pas njerës. E unë nuk muj me krazu se nuk i fyj zona tjera. Po ka dhe tjerë që ka fillu lufta në 99-ën. Një 2 javë para se më kry lufta. Mos i ka fillu në ata. Nëse flasim për ligjin, ligji tash për shkak është bëth prap, ja ka dhënë të drejtën këtij që ja ka nis javën e fundit, po jo atij për shkak që e ka nis luftën. Pse se bën ligjin me periudhë shërbimi në luftë? Po dash me bë ligjin sa det këndaj në luftë. Këtë ta konstatuesi. Që di kriterë, që ka Kroacia, shumë shtete të avancuar, i kanë kategoritë, shkruan aty, gold, silver, çfarë do kategori, banja, Daut Haradinaj ka shërbyer një javë, i takon kë statut. Filloni 1 muaj, kë 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj. Megjithatë, në librin e tij pas luftës zoti Haradinaj, kryeministri, flet se ka mbetur me 50 ushtarë një herë. Ka pas edhe kriza më të mëdha, u kon histori ajo dihet, domethënë shtator 14 është lajm botnor, kur zona e Dugaxhinit pothuajse është sham për një 3 javë. Një pjesë e madhe ushtarëve për shkak ne kemi qytetar Xhevaci Fia si pat 10 ditë me 14 sapo i vjen 2 javë, e pat për vjetorin vetë i tretë që u vra pikën kufitarit të i transportu qytetarë. Me thonë ka qenë një shamje e regionit Dugaxhinit, ka qenë një ofanziv gjigande, u kon një turbulencë edhe mbrana UÇK-s, po kjo ka ndodhur shumë shkurt. Po është e vërtetë, do të thonë që ka pas një numër shumë të vogël të ushtarëve. Bile nuk e di a në konë qas, ndoshta edhe më pak. Por sa ka zgjat kjo periudhë?
Kjo është pyetje. Me thonë nuk u dash më shumë se 10 ditë, edhe 90% e ushtarëve që janë shkon shkepo në përbjesht e Dugaxhinit janë kthy poshtë. Pa kanë mi këta, çka kanë ndodhur zoti Haradinaj? Unë tash të jep atë termin çysh duhesh, domethënë. Po ju e dini se keni qenë aty. Po tash nëse për shkak se tani unë s'kum pa mati dhe asun e ty. Unë po them e di që edhe ata thonë mua s'm kanë pa. Po nëse e kanë kalu kuvinin, mundesh më i thonë që e kanë shku Kosovën. Po nëse u shkuan bjesht Strelcit, u shkuan bjesht Durgovës, nëse u shkuan Ndoshkaj, u shkuan Rekeq, u shkuan Lugbarani, u shkuan Istog, ka dëpërtuar Ndrënic. Edhe kjo pjesë e Kosovës, na flasim pozicioni fizik i Filon Gjestekin, në këtë rast i komandantit zonës, nuk ka qenë me numër më të madh se çaq, po shumë pak det. Ka deklarata të ndryshme për numrin. Sulejman Selimi thotë që kanë qenë 12.000, 13.000, të tjerë aktorë thonë që maksimumi në krejt Kosovën pra ka qenë 20.000. Kurse ju po flisni për Dugaxhinin 50.000, 60.000. Më vjen mirë domethënë që këta japin vetit drejt. Domethënë edhe garant shkupen ma gjek se kanë pas. Për sylen nuk flas, se më vjen shumë keq për shkak pozicionit që e ka, edhe shpresoj që jem shel shpejt këtë histori edhe dalim bashkë edhe në këtë studio. Flasim edhe për këto tema. Por pyetja e jame është për sylen. Kur i kon Dugaxhin gjatë luftës? Cilën rast? S'ka qenë asnjëherë. Jo. Gjatë luftës. Para luftës po me 100 rënë në shpitame. E një blanis. Gjatë luftës. Unë e Sulejman Selimi mi taku 2 herë, një herë në Likovç, edhe një herë im shku me vizitu në qare më shatin e vetë. Një herë kom taku shkurt me tonin e miqin Malishev, kur bu ofanziva e madhe, shkurt qasë sa kemi mujt, por te une Sulejman Selimi nuk u konë. Ai po thirret në listat e AJM-it, e unë po të tëmë ty personalisht unë s'kum apliku, edhe unë po të tëmë një sen. Asnjo i katunit tamë. Ne kemi 27 dëshmorë në fshat. Se cili është djalë ma i zotës e tjetër i vranë beteja. Edhe i kom një 18 plagosur, invalid, me shkallë pa kom, në em qërimi, Mamet qërimi, ako dion. Kur një pe që ty në burrave, nuk ka apliku në AJM. Ku pe i marrin këto lista, unë nuk e di. AJM-i, o ko një organizatë cila ka ofru shuma financiare për njerëzit të cilët janë ka demobilizohen nga uniforma, nga TMK-ja, nga policia, nga arsimi, nga institucionet lokale. Gjitha ato, ja kanë kriju një fond, edhe u konë ajo që militarizimi, transformimi, reintegrimi i pjestarëve të UÇK-s, dhe kur kanë shku të rënë në shkrima, si është pjestarë të UÇK-s, i kanë marrë $3.000 për hapje në një biznisi familjar, roba qepje, fura, ku dione. Me këto lista nuk vlerësohet lufta. është gabim, dhe me thonë, edhe tash nuk e di, po për shkakun kur po shkoj atje, kur u kon tribunali i Hagës, tjera akuza kisha. Kur një nuk dershin këta me thonë, ka rranë Karla Del Ponte. Hiç asnjë nuk i shesha, për shkak as Sylen, as Rexhen, as Remin, as kur një s'delge me mbrojt me thonë, jo valla ka dalë herë se Ramushi ka pas vish 57 ushtar. Po t'ja fuçin akuzës, çëshëm çert, bile edhe Ravecin janë gjetën e mundun me tjerë, domethënë, me kësi lojnë ashtë nuk punohet. Edhe prezidenti tha që është referuar listës së AJM-it. O, zotin koft, letë mi mënë që to, edhe unë përja pranoj. A ka qenë zotin Thaçi të njerën duke qenë? Po, zotin Thaçi ka qenë. Po unë po flasë, syla, nuk është, unë nuk jam të akuzu që ti si e konë, ose që e konë totës. Unë mendoj që Sulejman Selimi është gjallë që ma të zotin Ndrënic, pak ka, edhe dekun edhe gjallë. Ndash për luftë, ndash për ndëshnëri, ndash për vlera njerëzore, familjare, për gjitha. Syla i ka dho provat për mu, në atë aspekt, ja i ka puqit. Syles e Rexhës e gjithë, dhe aty nuk, dhe me thonë mos të përzim gjanë, që më të folë punë trimnije, unë po flasë. Fizikisht, Sulejman Selimi nuk u konë të unë. Për shkak u konë Rexha, po nuk u konë Syla, ka pasë edhe shumë tjerë. Edhe Rexha, Xhem Selimi që po e referoni, ka përmendur shifra paka shumë të njëjta. Nuk di nëse ndani ju mendimin me vllahun tuaj, me zotin Haradinaj, që e pat akuzuar në kuvend që ai ka nejt më shumë Tiranë, që nuk i ka jasë një therrë në kam. Nuk e ke kuptu drejt, nuk i ka thonë ke nejt në Tiranë. Tjertë ka nejt në Tiranë. Po, ka nejt tjertë. Si ka jasë një therrë në kam, i ka thonë. Po, që dhe me dhanë një pjesë e mire luftarve që jënë ekspozu vijave të frontit, jënë grejt kapak gjatë luftës. Kapak, për shkak dikush i ka edhe do të vram, i ka edhe naj plum trop, përfshi edhe ata që i ka thonë Rexhës, përfshi edhe shta që po folë shtashë, edhe shumë tjerë, është e pa logjikshme, dhe me thënë një njeri ti që është qaq shumë i sakatum në luft, qaq shumë i sakatum mas luftës me padrejtësi që në bo një herë, 2 herë në tribunal të Hagës, permanent sulme për gjitha onëve, dhe me thënë, mi u bashku fjalëve që mi thot edhe Beograd.
Edhe me më thonë ti mu sa djetëraltar, duhet me u matë mirë. Kush ju ka thënë? Po arsyeja pse është përgjigjra më Haradinaj në foltor, o konë se një ka e shqitni, një ka e bani, qka i bjen një ka e shqitni Kosovën, e teritorin, diçka i bjen gja pun, edhe sot për shamë, edhe për këtë temë, na herë duhet me folë ndarës për shamë, se po pritojnë tash me shku mi pa ka dasat e 2 palve të ju matë është me malëzi. A ka njës në i puna? Po, unë jem konë fizikisht për një muj dite, i pash 5-6 kere, edhe unë i pyta aty popullatën, qa është ka ndodhë, në gjithë ditën janë të i matë. Komisioni I Kosovës edhe ku di jone dikush i atyne. Po nuk u kyqa shumë, po mërë mirë, dhe më thonë që janë të punu nga drejtem, shqyqyr që s'pe bojnë ma show, dasëm e të panë, po letë i krynë punë të veta, se s'duhet me ko shumë i me që me pa që kufi një gabim. Të fundit fare, ka pasur një protest të veteranëve të Duagjinit te Pallati i Drejtësisë dhe ka një ultimatum, me sa më vajmend është 8 tetori, kanë thënë që protesta do të jenë të dhunshme nëse nuk hiqet dorë nga akta akuza ndaj komisionit qeveritar. Kështu kanë thënë? Po. Ja. E gjejmë në internet, zoti. Gjeja, ku dush ti, po e ki pasak, kërkesa atyne ka qenë më përmirësu gabimet, kërkesa atyne ka qenë me u hetu kush i publikojt dhana civile, Belone kum pa dhe një reagim që e kanë përshëndet prokurorin që kanë inicu hetim për kush i ka publiku këto dhana. Kërkesa atyne ka qenë që mi u këthyje drejta statusit veteranit, mi u dhonë haku se cilë që u konë luft, ndërsa për këto jo më hek akuza, mos më hek akuza, mund është me folë për një deklarat që e ka thonë në i kush. Individ mund të këtë pasë. Po, jo, unë deklaratën zërtare nuk e kumë gjetë këtë pjesë, të më thonë, sepse mendoj edhe veteranët e luftës e kanë la këtë vend me gjak edhe e din shumë mirë që institucionet e drejtësisë nuk mund të ndikohen nga individ e jashtëm dhe duhet me pas shumë kujdes, sidomos kur ka gjuhë kërcënuese, do të thonë ne kem drejt me kritiku se njerëz ti vani jemi, edhe na jemi taksa pagues, edhe ata janë taksa pagues. Kërcënime nuk duhet me bë, është gabim, po duhet me pas kujdes edhe institucionet e drejtësisë me kry punën e vet, edhe me dhon hakun njerëzve të cilët me të vërtetë meritojnë. Ata që se meritojnë, le të ekin. Unë e kam bo apel publik atë që veteranë me pas kujdes, do të thonë se nuk janë protestues të zakonshëm. është pa imazhi tyne në rast se ata një guri e gjujnë ose e theni gjam ose djegën një makinë, atëherë tani do të thonë unë personalisht nuk më ina mirë. Edhe për këtë arsye më thonë edhe atë publikisht, bëni kërkesat që i keni, deklaroni, protestoni, keni drejt, është drejt kushtetuese në Kosovë. Po veteranë do të thonë e kanë marrë porosinë edhe për prokurorisë mendoj që nuk janë të flajt, e kanë pa që kanë marrë masa, shpresoj që edhe këto gabime tash po i quj, do të thonë se s'po di qysh më i quj, do të përmirësohen edhe veteranë të vërtetë marrin drejtën, ata që nuk janë në luftë, ka 100.000 mekanizma tjerë social që mundin mjë adresu. Aftili më shkollaj ka thënë që akta akuza veteranëve duhet të hidhet poshtë, nuk di nëse kjo i përfaqëson gjithë veteranët e... I përfaqëson, nëse lexon kontekstin tonë është ideja përmirësimit të gabimeve. Po, do të thonë akuza është për qita njerëz, do të thonë që mbrana qësaj akta akuza ekzistojnë qita. Kjo duhet më hedh poshtë edhe mendoj që Aftili më shkollaj ka pas drejt. Një pyetje të fundit, ka përpjekje e fundit disa herë thënë fundit. Ka përpjekje të opozitës për të bërë votat për ta rrëzuar qeverinë Haradinaj mbase gjatë muajit tetor, a besoni se mund t'ia dalin? Jo. Kur dojnë mirë se vinë, ata gjithmonë duhet me bëj përpjekje, çfarë që di bëjnë numrat, hiç mos deklarojnë, le ta thirrën në seancë, le ta rrëzojnë. Po jo, këto janë hajgare, show, kur gjë tjetër. Falenderoj shumë për intervistën interaktive. Nësi, falenderoj. Do kthehemi pas pak për pamjet kryesore të Ligës së Kampionëve. Qëndroni ne.